Për herë të parë gjatë turit të tij dermodern në rrugët e kryeqytetit, kandidati i koalicionit të djathtë për Bashkinë e Tiranës, Lulzim Basha u përball me një prej problemeve kryesore të banorëve në Tiranë. Zoti Basha u has me shqetësimin e disa banorëve në njësin shtat, të cilët i kanë banesat e tyre të paregjistruara në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, një shqetësim i vjetër jo vetëm i banorëve, por edhe i shoqatave të ndërtuesve. Çfarë do bëhet për hipotekimin e pallateve? Unë për shembull, nëse nuk ulen taksat, do ta mbyll licencën. Bashkia duhet të ketë një çik prioritet farmacit, problemet e tyre. Një farmacist në bashki, siç ka një veteriner. Dum një fush futbolli kështu. Është një fush basketbolli, po na kanë prek kosha. Po pse? Mos bërtisnit shumë ju aty? Jo, po lundim ato parkojnë me inatësi. Zoti Basha premtoi se do t'i jap zgjidhje kësaj situate të rëndë që ka bllokuar kreditimin e qytetarëve dhe ka bërë të pavlefshme për bankat banesat e tyre, pasi ato nuk janë të hipotekuara. Shtëpit pa hipotekuar do të thotë të paktën 700-800 milion euro kapitali ngrirë në të qytet. Që unë brenda 6 mujorit parë, ju jap fjallën që gjithë këj kapital do shkrijet dhe banorët do të marrin hipotekimin e banesave. Basha u njohë edhe me shqetësimet të tjera të banorëve të njësisë shtatë, si mungesën e gjelbërimit, këndëve të lojrave për fëmijët, si dhe ndotjen. Me njësinë shtatë në kryeqytet, Zoti Basha përfundoi të mërkurën në mbrëmje turin e dëgjimit në 11 njësitë bashkiake të Tiranës.